Ndryshe nga presidenti Hashim Thaçi, i cili kërkon që lugina e Preshevës të i bashkohet Kosovës. Kryeministri Ramush Haradinaj vlerëson se mbështetja financiare dhe projektet e ndryshme në luginën e Preshevës do të ishin zgjidhja më e mirë për këtë pjesë. Kreu i qeverisë nuk ka dashur ta komentoj nëse do ta mbështet AK-ja rezolutën e kërkuar nga përfaqësuesit e luginës së Preshevës për bashkim me Kosovën. Unë para një kohë kam pas nderin me kryesue qeverinë edhe qeveria e vendit tim me ndani shumë caktume të pareve për parkun e paqës në Preshevë, një park i fëmijëve, i lojrave, i njerëzve. Ne do të mbajmë çdo herë vëmendjen dhe interesimin për shqiptarë që jetojnë në Preshevë, Medveç, Bujanos, Tërnakutreva. Që i përket tyre temave, unë mendoj që detyra ime është zbatimi i kushtetutës venit, edhe ajo na obligon edhe në territor, edhe në kufi, edhe në integritet, territorial dhe në sovranitet. Në emër qytetarë dhe në emër të popullit, s'kam drejt mu lavdu, po është qeveria parë që ka shku kaq për para me përkrahje për Preshevën, pra janë 100 pak mijë euro të Kosovës, ndame për atje. Kemi komunikim shumë të mirë për interesat e përditshme për mbijetesën e shqiptarëve në Luginë. Të gjitha veprime tjera unë mbaj pozicion të rezervuar, për shkak se jam kryetari i qeverisë vendit dhe obligona kushtetutës vendit. I pari i qeverisë Haradinaj e ka quajtur lojë të rrezikshme debatin për territore, por kur është pyetur nëse do ta vizitoj luginën e Preshevës në cilësinë e kryeministrit, sikurse presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić neveriu në Mitrovicës, kryeministri dha këtë përgjigje. Si Ramush Haradinaj ndoshta po si kryeministër se di. Po, kuna ka interesu për nesë ka pas kufi, kur ka qene drejta e njëzve tonë, popit tonë, interesi, si në kalumën, si. Me gjitha të ne jetojmë tani në këta parametra. Ajo që ju këmë thonë dhe që e përshërisë dhe që i vazhdoj të atëm është se është eksperimenti rëzikshëm loja me kufi e me teritore. Jam kunder tyre eksperimenteve edhe i losë gjithë që të kemë kujdesh. Pse, ju siguraj që të gjithë na jemi të vetëdijshëm që sa me rreziko është loja me kufi në Balkan. Ndërsa kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka deklaruar se institucionet e Kosovës nuk kanë pretendime territoriale. Ojmani do tjetë në Kosovë, sovraniteti i Republikës Kosovës, është i patë senum, ne nuk kemi pretendime territoriale dhe jashuj, ne do të sjellim e mirë, partneritet, përshinësit mirë, ne dhe në kohë do të vazhdojmë me partnere tonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, mirë veçanë pashtu Bashkimin Evropian për arsye se aty është shtëpia jonë. Senatori Amerikan Ron Johnson i tha zërit e Amerikës se zgjidhja e problemeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të gjendet nga të dyja palët, ndërsa Shtetet e Bashkuara do të i mbështesin palët për gjetjen e një zgjidhje që sipas tij nuk është as pak e lehtë. From the position of the United States, our main message is the solution is going to have to be between the two parties. We're here to support it, to encourage it, but nga pikpamja e Shteteve të Bashkuara, mesazhi kryesor është që zgjidhja duhet të gjendet nga dyja palët. Jemi këtu për të mbështetur dhe inkurajuar, por të dyja palët, Serbia dhe Kosova, duhet të arrijnë tek zgjidhja që nuk është e lehtë. Pasi të kenë arritur çfarë do marrëveshje, ne do ta shohim atë për të parë nëse kemi ndonjë shqetësim dhe do të përqojmë ato shqetësime. Por tani duam të japim Kosovës dhe Serbisë hapësinë në mbretën e Bashkimit Evropian në bisedimet të drejtuara në Bruksel që të gjejnë zgjidhjen. Eri theksoi, nuk do të jetë lehtë, por besoj se ka dëshirë të sinqertë për të gjetur një zgjidhje. Really achieve a solution. Një ditë më parë, përfaqësuesit e luginës së Preshevës pas takimit me presidentin Hashim Thaçi kërkuan nga përfaqësuesit e kuvendit të Kosovës që ta nxjerrin një rezolutë për bashkimin e asoj pjese me Kosovën.